Çka është ti peng që këto kemi realizu nëse arrin mu bo kryetari i Mitrovicës? Unë e thash, unë Na jemi n'garë. Po, unë e thash, unë e marr, si me thonë, përgjegjësi publike. Përgjegjësi publike më ka ra me një, çka është ti peng zimi, çka ka të shejtë zimi, u bo çka është ti peng, sot mi ti prej babiko se shumë politikanë një kur i marrë të dera, sot s'folin, e kur të marrin karrige ndryshojnë zimo. Gzim Plakolli përgjigjet publikisht, që do ta jepi besën, katër sene kam i bo. Nëse nuk bëhet Omnisporti, mrena 6 muje deri një vjet maksimum, nuk merrna mo me politikë. Do ta bëjmë, si tash, 5 qerdhe publike, Më një për fjale. 5 qerdhe publike, 5 fusha sportive në 5 lokacione. Stan Tërgun. Stan Tërgun. Me qenë se Stan Tërgun. Sa ty është Veç pak, jo, tash po thom, unë e pe marrë përgjegjësi publike që kam u mundu me bo ma të mirën e mundshme. Nuk kam me nejt në letër, Fidan, e marrë përsipër përgjegjësinë publike. Nuk po garoj me mashtru njerëz, një 48 vjet i kam, kërkon jetë se kom mashtru, s'du me mashtru asnjë qytetar Mitrovicës.